Në mbajt finalja dje e turneut Faruk Ziqiri, je tashmë pjesë ose nuk ka bëj që 2 vite e turneut, po zgjodhet si vjet edhe lojtari më i mirë apo i turneut. Si të bëri kjo të ndjesh? Kjo më bëri shumë të mirë për këtë arritje, edhe për shkollën, edhe për klasën ta përfaqësoj, edhe për golat që kam shënu, edhe pse që kam meritu. Sa gola shënove gjithsej? Gjithsej 7. 7 gola. Na sqaron pak për neve ndoshta që s'kemi pas mundësi ta ndjekim shumë, se është bëhet fjalë fillimisht për futboll të vogël apo jo? Po, sa ekipe ishit, si shkoi gjithë le të themi procesi? Ishim 64 klasa, domethënë 64 ekipe, dhe prej aty filluan vetëm të eliminohen në 16, 8, 4 dhe pastaj gjysmë finale dhe finalja e vogël këtë rast, sepse turniri ishte ndarë në 2 turneje të vogla, vitet e para me të dytat bashkë dhe vitet e treta me të katërtat bashkë.